Kjo është një parashikim për dikë që është lodhë prej fjalëve. Ka mundu me vendos kufi mes juve. Nuk do ma me pas premtime edhe vetëm don prova edhe fakte. Mundet edhe me qenë që e ndin që është ftof ndaj teje edhe i jep përgjigje shumë shkurta. Por edhe në qoftë se është largu edhe është ftof, prapë se prapë është një dëshirë edhe është një mendim që ndoshta lidhja juj prapë se prapë rregullohet. Mundet me qenë që edhe ky person mundohet, është mundu edhe do mundohet me rregullu lidhjen e juj. Është edhe një dëshirë tjetër që kish pas dëshirë me tregu se si ndihet e qysh e bën ti ata m'u ndi. Shkruj e ndjej në komente nëse e ndjen që është personi jot. Tyry.